Vajzën e kom përsirë. Sa vjeçare? Me tre fëmijë, 23 vjeç. 23 vjeçe po. Vajza. Fëmijët sa janë të vogël? 6 vjet, 3 vjet e 1 vjet. A shpresoni se gjithë do të gjejnë jetë më të mirë? A kanë qenë keq? Po sigurisht për çka po shkojnë tash, nuk e di. Për çka po shkojnë? Këtu s'ka jetë mo. S'ka punë, s'ka kurgjo fukarallak. Peq që ka marrë shpendi, s'ka kurgjo këtu mo. Shpendi peq që ka marrë, veç të kum rrëzu shpijat, punë s'ka kurgjo jo. Në Prishtinë këtë jau ka nalë punën. Shka Shpend Ahmetit që ka nalë punën. Dhëndri ka punue, punën jau ka ndërpre, ndërtimtari, punë s'ka kurgjo jo. Punën e njeh gjitha punët, një, me social nuk kanë jetu, dhe tash. Që një vjet nuk ka punu mo. Jo, s'ka. Kjo çështje sociale, për ekzistencë. Këtë që përcolla mbesën, vetë i pesti, që një vjet pej që e ka marrë pushtetin këtu në Prishtinë, ndërtimtari ka punu, mos ka pas shans as një cent me nxjerrë.